Marveshjen e arritur në Bruxelles në korrik të vitit kaluar, Bashkimi Evropian mori autorizime që të heqë barikadën. Ata kanë punuar në një proces të hartimit të një plani për revitalizimin e urës e ibrit, me qëras do të hiqet dhe barikada mbi këtë urë dhe të tjera që janë përreth, që janë krijuar në ato kohë. Plani i bëjes është në zhvillim e sipër, unë kam kërkuar edhe data, natyrisht nuk ishin gjendje të më japin një datë sakt, por në një mënyrë, në bazë të dinamikave të tyre, është paralajmëruar që në brenda 3 muajsh fillon procesi revitalizimit dhe